është më e keqe se kjo listë. Nuk është vetëm kjo. Ka rënë ideja se projektet politike duhet kenë brenda diçka më shumë se sa emrat. Duhet kenë vullnete, duhet kenë prioritete, vizionet qarta dhe ta dinë se ku shkojnë. Jo vetëm mund të bëj për vete këtë bashki, këtë qark elektoral, këtë listë këtu në Durrës, atë tjetrën Sarandë, ti mbledh ndarkë dhe të kem 71 vota. Jo. Unë duhet premtoj diçka dhe duhet mbroj diçka. Tani unë kam frikë se këtu jemi totalisht këtu, partit këtu lundrojnë me syt lirë dhe jo me busull më. Ajo busulla që duhet aq shumë det hapur, tutë ne është absolutisht e munguar. Si ta bëjmë kur nuk kemi as sy dhe as vesh, dhe jemi 82 vjeç dhe duhet të kthehemi në pushtet. Për këtë më njëherë pas publicitetit. Mirë, rikthehemi, flasim këto minutat fundit pak për atë nesër opozita ka thirrur një tjetër protest, cilën e kishte paralajmëruar se do ndodhte edhe për shkak të bllokimit të integrimit. Një ditë më parë, më saktë 2 ditë më parë, Parlamenti i Jashtëm, Komisioni i Jashtëm e Parlamentit Evropian drejtuar nga zoti McAllister votoi me 58 vota pro, përfshirë aleatët në thojsa, cilët kishin paralajmëruar një votë kundër Shqipërisë, aleatët e Unionit Kristian Demokrat Gjerman dhe të partive popullore europiane. Pra me shumë izdërmuese, ky raport kalon Komisioni i Jashtëm me shumë gjast formalitet brenda muajit qershor do të miratohet edhe në Parlamentin Evropian. Sigurisht nuk është as fillimi dhe as fundi, vendimi më i rëndësishëm është ai i Këshillit Politik për Ibarin e famshëm, për cilën mas sinjalet janë sërish pozitive. Megjithatë, çfarë del nesër opozita në protest? Sigurisht njerëzit po e ndjekin me indiferencë, që sigurisht kuptohet që gjithçka është për shkak të zgjedhjes së zotit Berisha në krye të Partisë Demokratike. Përsëri më lejon të korrektoj gjithmonë përcaktuar. Po. Ju thoni pse del opozita. Nuk po del opozita, po del Berisha. Pra ti jemi absolutisht qartë, po del Berisha. Nuk është opozita. Do të ndaj absolutisht këtë term, sepse pushtimi i opozitës, i termit opozit, i liderit opozitës, në ka sjellë një gërsh të theksuar demokratik. Prej kohësh kam dëgjuar shumë artikullë që thonë, ç'punë keni ju me Partinë Demokratike? Çështja e Berishës dhe Partisë Demokratike është çështje brendshme. Do unë me drejtë të them zotëri. Ti e futur në një terren publik. Pista në cilën ti punon është publiku. Në qoftë se do ishe në shtëpi tate, do bëje jetën tate të brendshme dhe nuk do vije publik në cilin ti votohesh më. Pikërisht për pandej po them, do vije në shtëpinë tate. S'kam punën me ty. Po për sa kohë që ti jo, nëse e ndërmarrje private, po si e ndërmarrje private. Pikërisht, edhe ndërmarrje private ka rregullat e veta, por në këtë moment nuk kemi në asnjë nga kushtet. Jemi në kushtet ku ti operon pikërisht në atë terren në cilin debatojmë. Para ti më fton mua në debat. Ti më fton mua. Sepse vetëm përmjet debatit tim, ti je pjesë e aktit politik dhe aktit publik. Në këto kushte, je ti që më do mua, jo unë ty, por tani unë do të ndryj dhe me të drejtë debatoj për ty, përsa kohë që shoh problematik në sjelljen tate. Dhe kush është problematika? Problematika është që prej kohësh ne kemi thënë demokracia është bllokuar. Është bllokuar sepse kapja nga persona të cilët praktikisht i humbasin moralin opozitës. E azgjeson totalisht opozitën dhe e kthen opozitën në qenin e tyre. Unë jam opozita, thot ai, dhe kur shoh moralin e këtij personi automatikisht konkluzioni është në Shqipëri mungon një nga këmbët kryesore demokracisë që do të thotë demokracia ka probleme serioze. Përse? Fal pikërisht kësaj që po debatojmë tashmë ne. Dhe ju thoni, çfarë kërkon ky? Nëna tonë thoni, orë të hëngërt mortja, çfarë kërkon? Orë të hëngërt mortja, sepse vërtet themi, orë të hëngërt mortja, çfarë kërkon? Sepse po i bën gjitha protestat
Dhe në fund gjithë protestat po të përfundojnë me drunga policia, dhe ta themi drunga policia, në kuptimin figurativ kjo, shkure pastaj dalja vajtja tek komisariatët dhe të nesërme, pas nesërme dhe atë ditë, gjithë debati është policia përdori dhunë jo profesionale, dhe unë them, po mirë, për tezën që t'ju ngrite, kene i fjalë, për faktin që ti përfundon me 1000 veta dhe të dështon komplet protesta, e cila demonstrohet qartë një braktisje totale e militantëve tu dhe e popullit, kene i gjë për të thënë, dhe çdo ditë ne ballafaqohemi me këtë fakt. Dhe unë kur bëj analizën sot them, mbas gjithë këtyre protestave që bëhen çdo të hënë, që bëhen në çdo flatë foltore, ku nga 1 orë e gjysmë në televizionet tona jepet live si në asnjë vend tjetër të botës fjala e doktor Berishës dhe pastaj fillojnë pyetjet 1 orë e gjysmë tjetër, 3 orë në ditë shohim Berishën, cili është përfundimi? Përfundimi është merremja e cila kërkon vetëm një gjë. Dhe mund ta marrë. Kërkon vetëm një gjë, të drejtën demokratike brenda grupimit, zotëri. Në një grupim, ne kemi nënshkruar një statut, ai statut na bashkon. Merremja di mjaft mirë që modeli politik ka ndryshuar absolutisht, në qoftë se ne folëm për modelin e emisionarit në politik, emisionarit politik, që ishte ai model që kemi debatuar gjatë gjithë këtij emisioni, dhe këtu do të ndaja misionar politik, jemi futur në modelin e biznesit politik. Dhe vim tek Skënderi pastaj që biznesi politik na duhet pushteti për biznes. Dhe del në skenë pastaj politikani më i madh në Shqipëri që do sjell ndryshime, quhet Agron Sheja, biznesmen i cili çdo gjë llogarit me biznes, dhe dalin elemente të tjerë. Kjo zonjë po kërkon thjesht një të drejtë legjitime, e cila është e drejta më normale e çdo antari e sankcionuar jo në statut, po e sankcionuar në normën e funksionimit demokratik të një institucioni që quhet parti. Ne mos harrojmë që janë ndryshime është norma numër 1. Jo, që janë njohur me vendim veçmas gjykatës. Qartë, jo statut po them, se do vite statuti. Po jo statut, por norma më në organizimit vullnetar në politikë është e drejta për t'u zgjedhur. Në Republikën e Shqipërisë, çdo person i cili plotson moshën 18 vjeçare ka të drejtë të zgjedhet. Dhe nga ky moment del shteti dhe i thotë jo zotëri, nuk të leu unë ty. Bëhet problem kushtetues, bëhet problem serioz. Në parti, del tjetri i thotë jo mos do të shploson kushtet ti. Kush je ti që do sfidosh doktorin? Dhe flasim pastaj që këto janë zgjedhjet më demokratike që ka një vend dhe del. Do të thonë, unë nuk e di kujt i mbush mendin që thotë në vende demokratike zgjedhja më e suksesshme, më demokratike është një antar një vot, dhe është kulmi i demokracisë, por duhet të jetë vetëm një person. Do të thënë, prandaj me drejt ju thoni, u kthye çështja qesharake në këtë njeri. Për fatkeq. Dhe jemi në kushtet tashmë, kur në qoftë se me drejt Skënderi tha, në 92-shin deri në 94-ën, ne e shifnim procesin si një tranzicion ndryshimi i pushtetit, filluam tashmë të gjykojmë në formë tjetër. Në 94 filluam të gjykojmë tjetër, u rikthyem në 2005 me një format tjetër, u rikthyem përsëri përpara 10 vjetësh mos gaboj kur iku doktori që tha, nuk iku se jam i lodhur, por tha, misioni im përfundoi. Pra, i lodhën në sensin që mbylla cikli. Unë këtë dështim e lexova që tashmë duhet ta marrin të rinj rrugën. Do ishte shumë interesante një qoftë se ju sinkron do jepni momentin kur një shami e nxjerr nga xhepi fshihte lotët e doktorit dhe deklarata e tij e fundit unë dështova. Rrugën do ta marrin të tjerët dhe zgjodhi pasaj çfarë zgjodhi etj. Dhe rikthehet tani në mënyrë më qesharake të mundshme. Por nuk më intereson fare fakti që ai është qesharak, sepse këtë kemi thënë jo një herë, po me 100 herë dhe mbreti tashmë është aq lakuriq, sa unë nuk e di kush do jetë, do të thënë, mbreti lakuriq fabula e ka që një fëmijë i tha ti je lakuriq. Merremja e zbërtheu. Në një vend normal pleator mund ndodhte që një gjykata merrte një vendim tjetër. Nuk e di sa shanse ka këtu te ne. Unë dhe Skënderi jemi skeptik. Jo, gjykata ka punë e vetë. Megjithëse për mua, edhe këto çështjet me gjykata, unë ishte mirë që këto të kalonin në
çështjet e partive politike, qoftë dhe interpretim nenes, qoftë dhe interpretim, kalonin direkt në KQZ. Dhe KQZ mund të operoj më direkt edhe në procesin zgjedhor. Te kasi KQZ-s, po thonin. Po, patjetër. Faktikisht, kjo ndodh në vendet e tjera. Jo çdo gjë duhet kaloj. Proceset zgjedhore brenda formacionit. Po. Kështu thua ti? Kështu thua ti? Po ne kemi shkresën. Sot po doja ka kërkuar zyrtarisht KQZ-s së farsës që ta ndihmojnë organizimin e zgjedhjeve 23 maj. Këtu pastaj dalim dhe një tjetër në NAK i komentit. Kutit, kutit ose do bëhet votimi fshet. Jo, ti mund të organizosh KQZ, ti mund të kërkosh, po jo asaj KQZ që tu ka bërë farsë para një viti. Tu pastaj është edhe organizimi është aspekt teknik, fal Plator sta ndërprerja, por interpretimi i neneve statutit mund të jetë vetëm i gjykatës, jo KQZ-s tani se. Aty ku regjistrohen partitë. Aty ku është regjistru partia, aty Absolutisht. Jo, më jo, në vëndet tjera, edhe interpretimin e neneve. Statuteve e bën KQZ-ja. Nëse në çdo rast Plator kjo është debat tjetër, po ideja është në momentin që zonja Sela ka çu çështën në gjykat. Dhe themi këtu pastaj do jetë. Jo, ka drejtën e saj patjetër, absolutisht po. Në një vend normal, nëse gjykata do fliste dhe interpretonte Nenin Basha. Çështja se kur mund ta bëj gjykata, sepse vetëm çështja e vulës kush që kishte drejtën mori një vit e patjetër. Varet nga rëndësia gjë. Gjykimi themel, po janë tre pika të para të janë që beren që ditën e parë. 3 pika. Legitimiteti dhe masa sigurisë. Masa sigurisë, po. Dhe ajo këto ka kërkuar. Këto të dyja procesi vazhdoi pastaj. Derisa ta shumë mos ketë legitimiteti, sa ajo ka legitimitet. Partia ka gjykatën e vet, më vëlla, mund ta zgjidhë vetë. Jo, nuk është si gjykata. Ta zgjidhë gjykata aty ku është regjistruar statuti. Risku më i madh është se nëse zonja fjalë merr regjistrimet kur Berisha imponoi ndryshimin e statutit dhe futi Nenin Basha, ajo që ka thënë Berisha dhe vetë partia, ndjekësit e tij në atë moment, për heqjen e çdo lloji rrethane justifikuese që kryetari i partisë të mos ikë, po të thotë mi vodhën e tjerë, nuk ka më. Aq shumë duhet ne të ndahemi me këtë lloj kulture që ishte e Lul Bravës, që mbylli partinë, që si thuaç u bunkerizuan zyrën e vet e tjerë, saqë ne duhet ta shkulim kryetarin në ditën që zgjedhjet duke i heq mundësinë për çdo lloj justifikimi. Berisha ishte ky. Berisha pra ka dalë në një pozicion ekstrem garantist në raport me rregullat e parti, që mund t'i kthehen në një gjykatë, po themi tamam siç e themet drejt normale, e gjitha ajo tiradë e madhe që Berisha ka bërë atëherë kundër Bashës, po t'ja marrësh dhe t'ja bësh sot Berishës, është pretenca ndaj Berishës në rastin e Nenit Basha. Minimalisht kërkesa për ta bllokuar procesin derisa të zgjidhet çështja në themel, do ishte akti formulimi më normal. Vetë formulimi taksativ nuk ka gjyqtar Vërtetësisht taksativ. Se nuk do merrem me deklarata. Ajo në momentin doli vendimi i KQZ-s, automatikisht po humbe largohesh kështu thot Neni. Nuk kanë një interpretim. Ora më fal, është komplet as magjil nuk e kisha menduar këtë, por ti ngritë një gjë që është vërtet thelbigjës. Ky Nen u fut me sistin fuqishme nga anë e Berishës. Dhe argumentet përdorte, pra preambula e tija, ti presim mundësisë që kryetari do justifikimi. Ndërkohë kur po qëndron justifikim. Ora justifikim, tani kujtova. 5 vjet ka. Ti presim krahët çdo lloj mundësie që kryetari në fuqi i partisë, nuk thoshte vetja vetë se ai do të ishte, po me fjalë ishte. Jo, ai kishte hallin që të ishte Luli. Ai kishte hallin që të ishte Luli. Po ai donte të ikte Luli pra. Pse justifikohet Lulzim Basha e thot mi vodhën dhe 5 vjet më vonë është i pari që thot unë nuk iki sepse mi vodhën. Domethënë nuk mund të përdorësh një justifikim të cilin ti e ke tallur, e ke gjuajtur me baltë, domethënë e ke anatemuar gjithë kohës dhe tani thua që mi vodhën. Prit analim loje. Analim loje se nuk ishin zgjedhje, ishin fars. Ishin pak fars. Martin, një batutë e fundit se duhet ta mbyllim. Po tani foltorët e Berishës janë bërë si foltorët e Lagjës për nga madhësia e njerëzve, domethënë, dhe degradimi i Partisë Demokratike me gjithë to që thamë e stërthamë dhe që vazhdojmë të themi, është fakt, ashtu si që është fakt që
edhe gjykatat, unë nuk besoj që do marrim ndonjë vendim të rëndësishëm.